Bashkimi familjarë është një prej problemeve më të mëdha për të gjithë punojnë si që kanë ardhën në Gjermani pa familjet e tyre. Nuk janë të ralla ma dje as rastet kur për shkak të pengesave të ndryshme të mëdha me bashkimet familjare kryohen ka të shumë probleme serioze që shkojnë ma dje ma dje deri në ndarë e ndaj. Nuk është edhe ndonjë një qudimi që të që gjdo ditë vërtet kam njështë me dhjetra pyetje pikërisht për këtë çështje pra për bashkimet familjare e unë vazhdim do të përpiqem të përgjigjem në disa nga pyetjet tuaja më të rëndësishme por pa pretenduar se me një video mund të shpjegoj të gjitha detajet e komplikuara. Ndaj, që në fillim ju them se për të gjitha detajet duhet të informoheni edhe në ambasada apo në vendin pra në qytetin ku jetoni në Gjermani. Personat që punojnë apo jetojnë në Gjermani për një kohë më të gjatë mund të fitojnë edhe të drejtën e bashkimit familjar, pra të ftojnë familjarët e tyre për të jetuar bashkë me ta në këtë vend. Bashkimi familjar në nënkupton kryesisht ardhin e bashkëshortit apo bashkëshortes si dhe fëmijëve deri në moshën 16 vjeç. Nëse plotësohen kushtet e caktuara mund të, caktuar, të bëhet edhe bashkimi familjar për fëmijët e moshës prej 16 vjeç, deri në 18 vjeç, por këtu kërkohen pra kushtet e posaqme. Ndërsa, bashkimi familjar me prindrë apo familjar të tjirë mund të bëhet vetëm në raste të jeshtë zakonçme. Për këto kushtet duhet të informoheni në ambasadën Gjermane në vendin tuaj, pra në vendin ku jetoni, apo tek autoritetet në vendin ku jetoni në Gjermani. Bashkim familjar në Gjermani mund të bëhen të gjithë personat që kanë shtetsi të ndonjë vendit të bashkimit e Europian, si dhe personat e vendeve jashtë bashkimit e Europian, në qoftë se në Gjermani kanë leje legale qëndrimi. Bashkimin familjar mund të bëjnë edhe personat që kanë fituar azil politik, si dhe personat që kanë statusin e refugjatit, pra statusin e pranuar të refugjatit, por edhe këtu ka disa kufizimet të cilat duhet të sëqarofen së bashku me autoritetit. Shtetësit e bashkimit e Europian që kanë të drejten e levizjes dhe punës në Gjermani pa kufizime mund të marrin edhe bashkëshortët dhe fëmijet dhe të punojnë në Gjermani edhe nëse nuk kanë vizë për bashkim familjar apo ndonjë leje të caktuar qëndrimi, pra ata nuk kanë nevoj për këto gjera. Tek shtetësit e vendeve të tjera, situata është në fakt shumë e komplikuar. Personat e vendeve të tjera mund të bëjnë bashkime familjare nëse jetojnë dy vite në Gjermani me leje të regullt qëndrimi, nëse kanë hapsir të mjaftueshme për panim dhe nëse kanë të ardurat të mjaftueshme për të mbajtur familjare të tyre që ftojnë pra për bashkim familjarë. Për disa vende kërkohet edhe testi A1 për njohjen e gjuhës gjermane si dhe dëshmia se personi nuk ka probleme me ligjin. Ndërsa, të dy bashortët duhet të jenë mbi moshën 18 vjeqë, pra Gjermania nuk njekë martesat e moshës në 18 vjeqë dhe këta persona nuk mund të bëjnë bashkime familjarë. Në ditët e kaluara kam pasur vërtet shumë pyetje edhe për hapsiren e vendbanimit dhe për të ardhurat si kushte për bashkim familjarë. Në parim, Vendbanimi duhet të ketë për çdo antar të rritur familjar 12 metra katror, ndërsa për fëmi 10 metra katror. Në disa landa të Gjermanisë lejohet që banesa të jetë deri në 10% më e vogël, por në parim hapsira e panime duhet të jetë pra 12 metra katror për të rritur dhe 10 metra katror për fëmi, ndërsa sa i përket të ardorave. Në regullat duhet se personi duhet të fitoj aq para sa që prindërit dhe fëmijet të mos kënë nevojë të marrë ndihma sociale. Parimisht, për një qift, kjo do të thotë se ata duhet të kenë të pak të 1.400 euro neto, por kujdes, sepse këtu logaritën edhe disa kostot e tjera, ndaj mund të ndohet që të kërkohen roga edhe më të larta neto, dhe kjo është mirë që të sharohet tek autoritetit me rastin e aplikimit për bashkim familjarë. Shikuar nga numri i pyetjeve tuaja, njohja e gjuhës gjermane është vërtet problemi më i madh për bashkim familjar. Prandaj Për këtë qështje, unë kam bërë ekstra një video të posaqme me datën 16. prill 2023, ku kam shpjeguar të gjitha detajet. Nëse jeni të interesuar, pra ju lutëm edhe njëherë në shikoni këtë video, por për të qenë sa më korekt, po i përsëris shkurt edhe këtu disa nga të dënët më të rëndësishme. Me 1 janar 2023 është hequr testi i gjuhës për punëtorët e kualifikuar, por për punëtorët e tjerë nuk është hequr akoma. Por edhe këtu ka disa përjashtime. Për shembull, nëse personi që duhet të bëjë bashkimin familjar ka probleme, dhe nuk mund të mësoj gjuhën për shkaqe të ndryshme që i kam shpjeguar në vitin e kaluar, ndërsa testi nuk kërkohet për punëtorët e vendeve të Bashkimit Evropian, si dhe për shteta si të Zvicrës, Norvegjis, Britanisë së Madhe dhe disa vendeve të tjera. Por siç e thash, nëse jeni të interesuar për të gjitha detajet, ju lutem shikoni edhe një herë videon e datës 16 prill 2023. Personat që duan të bëjnë bashkimin familjar duhet të ndjekin edhe disa procedurat të qarta që shpesh mund të jenë edhe të gjata e ndonjëherë edhe të mundimshme. Unë me siguri pra që nuk mund të ju shpjegoj të gjithë hapat, por në procedurat që kam gjetur thuhet se duhet të ndiqen këta hapa. Personat që kanë të drejtë të bëjnë bashkim familjar duhet të aplikojnë për vizë për bashkim familjar në ambasadat Gjermane aplikimi pastaj përcilet tek autoritetet për të huaj që janë përgjegjës për personin që e ka bërë kërkesën, pra aplikimin për bashkim familjarë. Kërkesa duhet të shqyrtohet dhe të miratohet tek autoritetet gjermane. Viza për bashkim familjarë jepet nga ambasadat e kjo procedur zgjatë në parim deri në 4 muaj. Pas të merë një vizën, në Gjermani, kur të vini pra, personi duhet të registrohet në bashki dhe në zyren për të huajt, por këta janë hapat e fundit dhe në fakt hapat më të lekt. Normalisht, për bashkimet familjare dhe për të gjitha, dokumentet duhet të informoheni në ambasadat Gjermane në vendin ku jetoni. Por ja disa nga dokumentet që kërkohen për aplikim për viz për bashkim familjar. Kërkohet pra aplikimi për bashkim familjar, pasaporta e vlefshme, fotografit më të fundit, një kopje e kartës e identitetit të bashkortit apo bashkortës që ka bërë aplikimin, certifikata e martesis ose dëshmija për partneritet nëse bëhet fjal për një martes të personave të të njëjtës gjini, dëshmija e një kuri së gjuhës Gjermane, pra testi A1, ndërsa për fëmijet kërkohet edhe certifikata e lindjes e fëmijes, vërtetimi për kujdestarin nëse fëmija do të jetoj vetëm me një prind, si dhe pasaporta e rajgut. Pak më parë ju njëftoha me dokumentet që kërkohen në ambasada, ndërsa për personen që kërkon bashkim familjar, pra personi që jeton në Gjermani dhe aplikon për bashkim familjar, kërkohen këto dokumentet karta e identitetit, pra pasaporta, apo letën njëftimi, vërtetimi nga punë dënsi, dëshmia e të ardorave personale, registrimi i biznesit, nëse bëhet fjalë për persona të vetë punësuar, vërtetimi nga zyra e taksave, vlerësimi aktual të atimor nga zyra e taksave dhe vërtetimi për të ardurat mesatare mujore neto që merën nga kshiltarët për tatime, time, pasaj dëshmija e sigurimit shëndetsor, certifikata e akomodimit, marveshja për qiran ose kontrata e blerjes e banesis apo shtëpis, si dhe sa metra katror ka banesa apo shtëpia ku banoni ju. Si që dhash, mund të ndohë pra që të kërkohet edhe ndo një dokument tjetër, por këto janë paka shumë të gjitha dokumentet që kërkohen në ambasada, por edhe të këtë personat që aplikohen për bashkim familjarë. Ndërsa ju, mos haroni të abonohen e në kanalet e minja dhe të shpërndani këtë video, sepse vërtet në duket interesant për shumë këtë, e unë ju falendore shumë për vëmëndje dhe miro pashen së shpeti me informacionet e tjerë.